Të nderuar miq, të dashur besimtar, paqja dhe shpëtimi i Zotit qoftë mbi gjithë ju. Në ciklin e emisioneve tona Kohë për iftar, jemi zhvendosur sonte në xhaminë e Xhurrës dhe do të bashkëbisedojmë me dy zëvendës mufti të qytetit të Tiranës, me Imam Bilal Teqa dhe Imam Eriol Haxhiu. Imam i nderuar, gjatë këtij muaji besimtarët duke agjëruar, duke u privuar nga disa prej nevojave të tyre fizike, siç janë edhe ushqimi dhe jetja, njëkohësisht bëhen edhe më të ndjeshëm dhe bëjnë më shumë empati edhe për vujtjet dhe sakrificat që bëjnë njerëzit që nuk kanë shumë mundësi ekonomike. Në këtë kontekst dëshiroja t'ju pyesja, cilat janë mënyrat në të cilat njerëzit bëhen më solidar gjatë këtij muaji? Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut, të plot fuqishmit, gjithdijshmit. Ju falenderoj për emisionin, Zoti ju bekoft edhe Allahu i bëft begata të gjitha emisionet të cilët përcjellin mesazhin e bukur edhe përcjellin idetë edhe inspirimet e bukura për zemrat dhe për shpirtrat e besimtarëve. Në muajin e Ramazanit, në muajin që hapen dyert e mëshirës edhe dyert e mirësisë, padyshim që zemra zbutet, shpirti zbutet gjithashtu edhe solidarizohet shumë me njerëzit. Thuash format e solidarizimit me njerëzit, domethënë ose me krijesat e Zotit, është një term shumë gjithëpërfshirës, sepse solidarizimi ose ndihmesa për tjerët ose bamirësia, nëse do të themi, është çdo gjë e cila i vjen shërbim dikujt që ka nevojë për diçka. Pra duke filluar edhe që nga buzëqeshja, edhe që nga fjala e mirë, që nga shpresa që i jep dikujt, rruga që i hap dikujt, domethënë qoftë e ndihmesë me mund fizik ose me diçka domethënë monetare ose ekonomike. Ndërsa në të gjithë vitin besimtari mundohet të reflektojë mirësi, edhe mundohet që të përhapi domethënë të mirën tek të tjerët, siç na orienton i Madhi Zoti qofshin fal. Sidomos në muajin e Ramazanit, ashtu siç na mëson edhe profeti jon i dashur, paqja e Zotit qoftë me të, kanë Resulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwad an-nas wa ajwad ma yakunu fi Ramadan. Domethënë ishte njeriu më bujar nga të gjithë njerëzit e tjerë, me shembuj po flasim, me gjëra konkrete dhe kulmin e bujarisë ai arrinte padyshim në muajin e Ramazanit, që është edhe muaji i Kuranit, muaji i orientimeve, muaji i shpalljes hyjnore, domethënë i shpirtit. Dhe bëhet fjalë që në këtë muaj njeriu domethënë e para është mirë që të ftojë të tjerët, domethënë për vepra të mira. Kjo është një formë shumë e lartë e solidaritetit, domethënë nga ana morale, nga ana shpirtërore. Sepse duke e shtyrë dhe duke e nxitur dikë që të bëjë vepra të mira, i heq domethënë atij një barë të madhe ose i hap shpirtin edhe zemrën, i tregon domethënë një hapësirë të madhe që i fut kënaqësi në zemër për Zotin. Më shumë o vllagoni, kam përshtypjen që kënaqen ata të cilët i japin me shpirt sesa ata që përfitojnë nga sadakaja ose nga mirësia, nga solidariteti që bëjnë njerëzit. Në këtë muaj ka domethënë forma të ndryshme që besimtarët i praktikojnë, duke filluar që nga zakati që japin i pasurisë, duke filluar nga sadakaja që nuk është zakati, është çdo lloj forme tjetër, domethënë përveç zakatit që është vullnetare, jo obligative siç është zakati. Mund të jenë iftaret e Ramazanit, mund të jenë syfyret, domethënë mund të jenë ndihmesa të ndryshme pastaj që ashtu që njerëzit i aplikojnë domethënë në këtë muaj të begat. Dhe kam parë që njerëzit mezi e presin muajin e Ramazanit, duke qenë se është muaj i mëshirës, i mirësisë, i paqes, domethënë sikur mezi presin që të startojnë një faqe tjetër në raport me Allahun. Dhe mezi presin që të shtojnë veprat e mira edhe të kënaqin Zotin, gjithashtu edhe të afrohen edhe me zemrat e krijesave. Nderuar Imam, unë do të ndalesha pak tek sadakaja. Cili është koncepti i sadakas në fenë islame dhe cila është etika e dhënies në përgjithësi dhe e dhënies së sadakas në veçantë? Sadakaja në fakt është një term që përfshin shumë lloje të pamirësisë brenda saj. Dhe është shumë interesant një hadith që transmetohet nga Ibn Musa, e thotë që tha profeti alayhi salatu selam që për çdo individ, për çdo musliman dhe besimtar duhet sadaka. Dhe pyet, o i dërguari i Zotit, nëse nuk ka mundësi,
atëherë thot, ky besimtari punon, bëhet i dobishëm për vete, ndihmon edhe të tjerët. Po nëse nuk ka mundësi ta bëjë edhe këtë, profeti e mëson thot, ndihmon një person i cili nuk ka takat për të plotësuar nevojën e vet. Pra i shërben atij për të qarë hallet, për të kaluar ato shqetësime dhe problemet. Po nëse edhe këtë nuk e bën dot, atëherë profeti thot, udhëzon për tek e mira dhe ndalon nga e keqja. Po i dërguar i Zotit, po edhe nëse këtë nuk arrin dot që ta bëj, edhe shumë interesant thotë që të mos i dëmtosh tjerët, edhe kjo është një lloj sadakaje që ti e jep për veten tënde. Duke parë nga këtë, Islami është fe shumë madhështore, nuk e ka përkufizuar ose kufizuar ndihmën vetëm tek çështja materiale, por edhe tek çështja shpirtërore. Duke nisur nga këto ka shumë lloj sadakash. Sadakash me fjalë të mira, sadaka me këshill të mirë, sadaka edhe duke ndërmjetësuar dhe gjykuar ndërmjet dy njerëzve me drejtësi, ka pastaj sadaka e cila jepet me anë të veprave, ka dhe sadaka e cila jepet me anë të pasurisë. Islami i ka këshilluar gjithmonë dhe i stimulon ato besimtarë që të jenë bamirës dhe të japin sadaka. Është shumë interesante, sidomos muajin e Ramazanit, robi duke u privuar nga disa begati ose disa gjëra që në muajt e tjerë i ka normale, e kupton se sa i varur dhe se sa shumë nevojë ka për të mirat dhe begatit e Zotit gjithësisë. Edhe ajetet të cilat stimulojnë për bamirësinë, stimulojnë për sadakan, këtë ja kujton njeriu. Për shembull, kur flitet për veçoritë e njerëzve të devotshëm, thot nga gjërat që ne u kemi dhënë atyre, ato japin. Ose është në surën Kasas një ajet shumë interesant, thot, me gjërat që Allahu të ka mësuar, kërko që të fitosh botën e përjetshme, por mos e harro as riskun që të takon nga dynjaja. Dhe bëj mirë, ashtu siç Zoti ka bërë mirë ty. Pra, ja kujton njeriu mirësitë dhe begatit e Zotit gjithësisë, dhe të njëjtën kohë e stimulon, e shtyn ato që të kontribojë për njerëzit e tjerë. Një formë tjetër që e stimulon, shumë interesante, në hadithin e profetit Muhammed a.s. besimtarët cilësohen si vëllezër. Dhe kjo e bën besimtarin që të jetë më i ndjeshëm për nevojën e besimtarit, për nevojën e atij vllajt që falet në xhami. Dhe të njëjtën kohë e mëson dhe i thot atij që kjo gjë që bëhet në dynja nuk ngelet ndërmjet dy personave, por kjo thith si thuash atë bereqetin dhe ndihmën e Zotit gjithësisë. Në atë thot besimtari është vllai besimtarit. As nuk e braktis atë, e as nuk i bën zullum pa drejtësi atij. E kush vrapon në ndihmë të vllajt e vet, Zoti është në ndihmë të atij njeriu. E kush largon një shqetësim, një breng nga besimtari, Allahu largon një shqetësim nga shqetësimet e tij që do të ketë ditën e llogarisë. Edhe e mbyll hadithin me këtë shprehje, e kush e mbulon një tmet një besimtari, Zoti i gjithësisë e mbulon tmetat e tij. Pra, format e sadakas janë shumë të ndryshme. Kur shikojmë nga shembulli i profetit Muhammed a.s. dhe nga jeta e sahabeve, kemi forma shumë të çuditshme të sadakas. Ka nga ato që kur ka qenë nevoja ka dhënë të gjithë pasurinë e vet. Ka nga ato që ka qenë nevoja profeti a.s. i ka këshilluar që të jepen vetëm një pjesë të asaj, që të mos i linin trashëgimtarët të varfër, që të ishin nevojtarë ndar njerëzve të tjerë. Ka nga forma tjera që i stimulon qoftë edhe me një hurmë, që të japin sadaka në mënyrë që kjo ndjenja e bujarisë të kultivohet vazhdimisht tek individi edhe të mos shuhet. Format e dhënies së sadakas, ajo që është më e pëlqyera dhe ajo që është më e dobishme është sadakaja e dhënë fshehtasi. Sepse edhe ai personi që jep sadakan ndoshta nuk e ndjen veten veçantë, ndoshta nuk përfshihet nga këto ndjenjat se shiko unë po jap, unë po kontriboj, por dhe i personi i cili përfiton nga sadakaja nuk ndjehet inferior. Dhe prandaj në një hadith tjetër kur përmenden kategoritë e njerëzve që do të jenë në mbrojtjen e Zotit ditën e gjykimit, thot ai që jep sadaka, po e fsheh aq shumë atë se që ai që jep dora e djathtë nuk e shikon dora e majt. Pra është e fshet në shumicën e rasteve, madje në shtetet islame, duke qenë se është kultivuar shumë kjo kulturë, ka pasur disa gur sadakash që quhej, dhe kush shkonte
linte aty nuk e shikonte kush sa linte edhe si s'linte, ndërsa kush shkonte i që ishte nevojtar, merrte nga aty dhe nuk e kuptonin njerëzit e tjerë, apo merrte sadaka, apo po linte sadaka. E gjithashtu muaj Ramazanit, siç e përmendi edhe hoxha i nderuar, është muaj kur në përgjithësi njerëzit përpiqen që të merren më shumë me botën shpirtërore, përpiqen që të merren më shumë me adhurimet, dhe prandaj Imam Shafiu ka thënë që muaji i Ramazanit është muaji ku është më pëlqyer që personi ta shfaqet bujarinë e tij, edhe nga shembulli i profetit alayhis salatu wassalam që thotë që gjithmonë ka qenë bujar, gjithmonë ka ndihmuar, por ama kur flitet për veprimin, bujarinë dhe mënyrën si ka dhënë sadakan në muajin e Ramazanit, bëhet një krahasim me erën e furishme. Siç era e furishme i shpërndan gjërat, ashtu dhe profeti alayhis salatu wassalam shpërndante çdo lloj mundësie që kishte në dorë për të ndihmuar njerëzit dhe besimtarët nevojtar. Imam Bilali, në fakt, në ditët e sotme kur njerëzit janë bërë jashtëzakonisht individualista, këshillat e fesë në lidhje me qoftë me ndihmën, me solidaritetin, qëndrojnë shumë madhështore. Unë doja të pyesja, më konkretisht, kujt i jepet sadakaja? Dhe a janë të obliguar të gjithë besimtarët që pavarësisht gjendjes së tij pasurore të japë sadaka? Kemi dy terma ose dy institucione, nëse do t'i quajmë tilla. E para është zakati, edhe e dyta është sadakaja. Zakati që është i detyrueshëm për ata të cilët kanë një nivel pasurie të caktuar që përcaktohet, kuota e zakatit, dhe sadakaja është për çdo që i lind në zemër dëshira për të ndihmuar diçka ose për të ndihmuar dikë, domethënë. Dhe desha të ndalem pak tek të dy termat. Fjala zakat, po ta shikosh në termin gjuhësor, do të thotë pastrim, zhvillim. Do të thotë rregullim, përmirësim. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Prano thot o profeti i Allahut, prej pasurive të tyre, një lëmosh e ka fjalën për zakatin, e cila i pastron ata dhe i rregullon shpirtin edhe zemrën. Pra institucioni i zakatit është pastrim si për pasurinë, sepse presupozohet që gjatë vitit, për shembull, një herë në vit që jepet zakat, gjatë vitit njeriu mundet pa dashje, se nuk mendohet që besimtarit punojnë haram ose të fitojnë nga harami. Mundet të jetë përzierë diçka. Dhe kjo pjesë e zakatit, që është 1/20 e pasurisë, domethënë kuotës që ka në fund të vitit, është pastrim, nuk i përket vetë personit, është pastrim nga pasuria e tij, domethënë për pasurinë, gjithashtu edhe për shpirtin edhe për zemrën, me e pastruar nga gjunafet edhe nga mëkatet. Domethënë si bindje ndaj urdhrit të Allahut, por edhe si vepër humane edhe madhështore që po bën. Ndërsa sadakaja dalim të ajo që është vullnetare, nuk është detyrim. Sadaka, domethënë vjen nga fjala vërtetësi. Ç'kuptim ka vërtetësi? Vërtetësi, ti ke diçka në dorë, pra është e prekshme, një pasuri, një mall, dhe ti po e jep këtë për hatër të Zotit për diçka që ti nuk e ke të prekshme, po ti pret që ta fitosh. Pra është diçka që ti e beson në shpirtin tënd, në zemrën tënde, në botën e gajbit, se ke pa më sy. Ti diçka që e ke të prekshme, e jep për ti, pra kjo është vërtetësia e imanit, vërtetësia e besimit që ka njeriu ndaj Allahut xhaleshanu. Dhe imagjino domethënë njeriu ose besimtari kur i mendon të dyja këto, njëra është pastrim, zhvillim, është rritje, është pastrimi i mëkateve, tjetra është vërtetësia e imanit edhe e besimit që ke tek Allahu xhaleshanu. Në këtë moment imagjino domethënë se çka kënaqësie duhet ndjejë besimtari kur e kupton që Allahu i ka mundësuar që nga pasuria që i ka dhënë, jo vetëm që i ka dhënë mirësi plot, por i ka mundësuar edhe që të kuptojë që duhet më bëj mirë nga kjo pasuri. Është shej falënderimi ndaj Allahut xhaleshanu. Është shej mirënjohje. Imagjino, dikush t'jep diçka dhe ti këtë diçka që të ka dhënë ta përdorësh kundra dëshirave ose kënaqësisë të atij që ta ka dhënë. Do ishte absurde. Ndërkohë që ti e përdor këtë diçka në vijshmëri, po themi, ose në përputhje me atë që e kënaq atë që ta fali. E njëjta gjë, nëse pasurinë njeriu do ta çojnë haram, ose njeriu do ta çojë për gjëra të dëmshme, me dëmtu të tjerët, po themi, ose me hyn hak dynjas. Vallahi kjo
është formë mos mirënjohje dhe formë domethënë përbuzje ndaj mirësive të Allahut. Ndërsa kur e jep për diçka që Zoti kënaqet vetë, sadekan, ose tekste që ka për zekatin edhe për sadekan. Sa tekste ka, sa shumë e lavdroi Allahu, sa shumë e lavdroi profeti alayhis salam këtë vepër kaq të madhe që besimtarët e bëjnë me shpirt edhe me zemër. Imagjino, kush do që Zoti ta shërojë nga smundja, le të japi sadaka. Hadith. Kush do që Zoti t'i jashtoj pasurinë, le të japi sadaka. Man qasamalu min sadaka. Asnjëherë nuk paksohet pasuria nga sadakaja. Kush do që t'i zgjatet jeta, le të japi sadaka. Kush do që të shtohet bereqeti, le të japi sadaka. Kush do që të fitojë kënaqësinë e Allahut, le të japi sadaka. Kush do t'i pastrojë mëkatet, le të japi sadaka. Kush do që të shtrohet në hijen e arshit të Allahut ose në hijen e sadakas tij, le të japi sadaka. Kush do që të fitojë kënaqësinë e Zotit se Allahu inna Allahu yuhibbul muhsinin, Zoti do bamirësit, le të japi sadaka. Domthon ka aq shumë mirësi sadakaja që po ti numërosh një ditë, unë po i numëroj rreth 25-30 mirësi që janë të përmendura në tekstet fetare. Dhe në momentin që njeriu e jep sadakan, kush duhet kënaqet më shumë? Ai që e jep apo ai që e merr? Subhanallahu. Ai që e jep që ja mundsoi Allahu ta japi apo ai që e merr? Imagjino po ty shke sadakaja. Njeriu kur e bën niyetin me dhon sadaka, po nuk gjen çat japi. Ka disa histori dhe disa ngjarje që kanë ndodhur në kohën e Profetit alayhis salatu wassalam, paqja e Zotit qoftë me të, që thotë që njeriu duke pas niyetin ose qëllimin të saktë edhe dëshirën e madhe në shpirt, edhe pse konkretisht nuk mund t'japi diçka, Allahu ja shkruan sevap sikur e ka thënë. Subhanallah. I madh është Allahu për Zotin. Mirësi e madhe për Allahu xhaleshanu. Dhe në këtë drejtim, domethënë ai që e bën me shpirt edhe me zemër një sadaka për hatër të Zotit. Allah mundet që të ndihmojë ata cilët domethënë janë në nevojë. Dhe është nga gjërat që e kënaq Zotin shumë. Thot profeti alayhis salatu wassalam, më i dashuri i krijesave tek Zoti është ai që fut gëzim zemrat e njerëzve, Domethënë një familje që janë në gjendje të vështirë, s'kan, për shembull, të hanë ose nuk kanë veshje ose nuk mbyllin dot hallet në fund të muajit. Ti bëhesh krah atyre. Kjo është nga veprat që Zoti e gjithësisë, domethënë Zoti i gjithësisë e pëlqen jashtëzakonisht edhe jashtëmasa. Edhe me të vërtetë sikur gjithë njerëzit të jepnin zakatin dhe sadakan e tyre, vështirësi do të njëjtë. Nuk do kishte më probleme ekonomike në botë. E vërtetë për Zotin. Imam Eriu, Ramazani natyrisht është një periudhë e bekuar kohë, por janë ditë të numëruara dhe kalojnë shpejt. Po pas Ramazanit, si duhet sillet besimtari në raport me solidaritetin, mendimet që do t'i japë të tjerët? Në fakt, muaji Ramazanit është një muaj ose një periudhë në cilën besimtari edukon veten për të bërë punë të mira. Edhe me mbarimin e muajit Ramazanit nuk është se këto punë mbarojnë dhe këto punë duhet të praktisen. Agjërimi siç është në Ramazan, ashtu është dhe jashtë Ramazanit. Profeti ka mbajtur edhe agjërim jashtë Ramazanit, qoftë 6 ditët e Shevalit, në qoftë ditët e Hana dhe Tejnta. Pra agjërimi vazhdon. Iftaret prapë vazhdojnë për ato persona të cilët marrin të agjërim nafile, siç quhet. Leximi i Kuranit, Ramazani është muaj që ka zbritur Kurani, na mëson ne që përqendrohemi tek ai, të tregohemi më të kujdesshëm për të. Normalisht nuk është vetëm në muajin e Ramazanit. Do të vazhdojë edhe jashtë muajit të Ramazanit. Sadakaja dhe bamirësia, ajo është Bilali preku një gjë shumë interesante. Në fakt edhe kjo çështja e bamirësi, fjala infak dhe fjala nifak, pra bamirësia dhe dyftërsia vijnë nga një terren që folja. Dhe prandaj kanë thënë ato dietarë që bëhu bamirës që shpëtosh nga dyftërsia. Pra edhe sadakaja vazhdon edhe jashtë periudhës së muajit të Ramazanit. Takimet, ndjeshmëria për njerëzit në nevojë. Nuk është se duhet të jetë e përkufizuar brenda muajit të Ramazanit, pra të gjitha ato veprat që bëhen në Ramazan duhet vazhdojnë edhe pas Ramazanit. Sepse Ramazani është një edukues që si thua është ndoshta gjatë vitit tim është përqendruar dhe disa vepra të mira i kemi lënë pas dore, na kthehen edhe një herë në ato shinat e duhura, në atë rrugën e duhur, dhe atë rrugtim ne duhet ta vazhdojmë gjatë gjithë vitit. Madje kam lexuar nga ato fjalë të dietarëve që kanë thënë nëse dëshironi ta dini a është pranuar
Apo janë pranuar veprat në muajin e Ramazanit, shikoni jetën tuaj pas Ramazanit. A do të jenë të njëjta, a do të vazhdojnë ata, apo do të priten si me thik, mbaroj Ramazanit dhe mbaron çdo punë e mirë. Jo. Dhe profeti na ka mësuar thotë khairul a'mal adwamuha wa in qalla. Veprat më të mira janë ato se pavarësisht janë të vogla, se ndoshta atë ritmin e Ramazanit gjatë gjithë vitit nuk e ndjekim dot, se duhet me qenë pak realist me veten, por ama veprat më të mira, më të pëlqyera janë ato të cilët megjithëse janë të vogla, janë të vazhdueshme. Prandaj këshilla ime, sidomos për besimtarët, do ishte një fjalë që jeta mbas Ramazanit t'i përngjasoj Ramazanit. Pra, një muaj kemi një Ramazan shumë të madh, ndoshta këto 11 muaj tjetër ta bëjmë një Ramazan, ndoshta jo aq madh, por ta bëjmë një Ramazan të vogël në jetën tonë shpirtërore. Falenderoj të dy bashkëbiseduesit e mi, Zoti ju shpërbleft për gjithë këshillat dhe fjalët e bukura që thatë. Të nderuar miq të dashur besimtar, erdhëm edhe sonte në fund të një pjese tjetër të emisionit Koha për iftar. Unë ju falenderoj gjithëve që na ndoqët dhe ju le të takim nesër mbrëmje. Paqja dhe shpëtimi i Zotit qoftë me të gjithë ju.